Që nga lufta e lindjes së mesme e vitit 1967, Izraeli ka pushtuar rregullisht bregun perëndimor të lumit Jordan. Që nga ajo kohë dhe deri më tani, qeveria izraelite ka ndërtuar vendbanime të palishme ebreje në tokat palestineze, duke justifikuar veprimet me lidhjet historike dhe biblike. Zë model që i afshër lanu, li shëmer, ala mashab, aki e karë që jesh lanu. Grupe të rinjë, vullnetar, kolonë, si edhe qeveritar, janë pjesarët e një organizatet të njohur si Hashomer Yosh. Të bindur dhe me ideologi të rënjosur thellë se tokat u përkasin hebrejnve, Hashomer Yosh prej dekadash kanë dhënuar dhe larguar qindra palestines të bregut përëndimor nga shtëpit e tyre. Qëllimi Hashomer Yosh është treguar qartë, krijimi një pranie bujqësore për të vendosur kontrollin hebre në kurriz të tokave palestineze nën maskën e mbrojtjes së komuniteteve dhe luftimit të terrorizmit bujqësor. Rënjët e ideologjisë së Hashomer Yosh mund të gjurmohen që nga fillimi i shekullit të 20, ndërsa sionistët evropian filluan të vendoseshin në Palestinë. Aleksander Zajt, një emigrant hebre nga Rusia, themeloi një organizatë të quajtur Hashomer për të mbrojtur vendbanimet hebraike në zonat rurale. Hashomer u shpërbë me formimin e një organizate formale para ushtarake sioniste, Hanaga, e cila më vonë u integrua në forcat mbrojtëse të Izraelit. Por, mbi një shekull më vonë, Hashomer Yosh vazhdoi të ndiqte traditën e vjetër, të zaptonte tokat palestineze. Themeluar në vitin 2013, organizata, emri i të cilit do të thotë Rojtari i Judes dhe Samaris, që i referohet termit biblik për bregun perëndimor, mbështet fermerët e ardhur në të gjithë territorin e pushtuar dhe dërgon qindra adoleshent vullnetar çdo vit. Shumica e buxhetit të organizatës vjen nga mbështetja e qeverisë, financuar nga taksa paguesit e Izraelit. Nga viti 2020 deri në vitin 2023, ajo mori mesatarisht rreth 1.8 milion shekel në vit nga Ministria e Bujqësisë dhe Ministria e Negevit dhe Galiles. Që nga viti 2018, Hashomer Yosh ka marrë gjithsej 8.377.330 shekel nga shteti. Në kodrat e Hebronit jugor, në zonën e Betlehemit, në bregun qëndror përëndimor, në bregun verjor përëndimor dhe në luginën e Jordanit. Të pushtosh me çdo kusht nga të gjitha drejtimet. Për Izraelin, ky agresion është më shumë se një luftë, është një pushtim i shenjtë biblikë.